Partia Socialiste dhe Jo Demokratike kanë zbardhur marrëveshjen që kryeministri Rama dhe kryeopozitari Basha arritën gjatë takimeve të zhvilluara 24 orët e fundit. Në një deklaratë përbashkët, dy partitë më të mëdha në vend janë shprehur zyrtarisht se zgjedhjet do të mbahen në 25 qershor 2017. Palët në këtë marrëveshje shprehin mirënjohje dhe falënderimin për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian për kontributin e tyre në forcimin e demokracisë dhe shtetit të së drejtës në Shqipëri, si dhe në mënyrë të veçantë për zgjidhjen e situatës politike për zgjedhjet e vitit 2017. Palët konfirmojnë vullnetin e tyre për dialog të drejtpërdrejtë si shprehje domosdoshmërisë për një nivel të ri të dialogut politik në vend. Në këtë kuadër, palët angazhohen për institucionalizimin e dialogut mes kryetarit të mazhorancës dhe kryetarit të opozitës. Angazhimi i palëve për zgjedhje me standarde demokratike do të jetë pjesë thelbësore e kontributit të përbashkët dhe të vazhdueshëm të palëve në kuadër të çeljes së negociatave, si dhe përparimit të vendit në procesin e integrimit evropian të Shqipërisë. Konkretisht, marrëveshja është ndarë në 6 kapituj. Zgjedhjet. 1. Presidenti i Republikës dekreton datën e zgjedhjeve më 25 qershor 2017. 2. Regjistrimi i menjëhershëm i partive politike të opozitës, regjistrimi i listave shumëmërore të partive politike të opozitës brenda datës 26 maj 2017. 3. Listat e zgjedhësve. A. Përfshirja në listat e zgjedhësve e zgjedhësve të rinj që votojnë në datën e re të zgjedhjeve. B. Dhënia e aksesit opozitës në informacionin e mbledhur nga projekti adresave dhe çështjet e tjera të lidhura me zgjedhësit nëpërmjet auditeve të KQZ-s. 4. Mbështetje KQZ-s për përgatitjen e materialeve zgjedhore. 5. Plotësimi i komisioneve zgjedhore dhe grupeve të numërimit. 6. Zgjedhjet e pjesshme për Bashkinë e Kavajës do të zhvillohen në të njëjtën ditë me zgjedhjet e përgjithshme. 7. Pezullimi i çdo iniciative për kontrata të përkohshme në nivel qendror dhe vendor. 8. Mbështetje ndërkombëtare për forcimin e monitorimit të listës së zgjedhësve. 9. Mbështetje ndërkombëtare për KQZ-n për ngritjen e linjave telefonike të ndihmës për vëzhgimin dhe shqyrtimin e ankesave mbi ligjin e shërbimit civil dhe blerjen e votës. B. Qeveria. 1. Zëvendës kryeminist teknik. 2. Ministri i Brendshëm teknik. 3. Ministri i Arsimit teknik. 4. Ministri i Shëndetësisë teknik. 5. Ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinisë teknik. 6. Ministri i Financave teknik. 7. Ministri i Drejtësisë teknik. 8. Drejtori OSHE-s, 9. Drejtori i përgjithshëm i Aluiznit, 10. Drejtori i përgjithshëm i Ipotekave, 11. Drejtori i përgjithshëm i Burgjeve, 12. Drejtori i përgjithshëm i Agjencisë së Zhvillimit Bujqësor dhe Rural. Kandidaturat e mësipërme do të jenë propozimi i opozitës. Parlamenti. 1. Votimi i organeve të vettingut. 2. Votimi i dekreteve për anëtarët e rinj të Këshillit të Ministrave. 3. Ndryshimi i Kodit Penal për forcimin e politikës penale nëpërmjet ashpërsimit të sankcioneve. Krijimi të veprave të reja penale, kthimin e shitblerjes së votës në vepër korrupsioni. 4. Forcimi i kuadrit ligjor të financimit të partive politike nëpërmjet rregullimit dhe kufizimit të shpenzimeve zgjedhore, përfshir ato materiale, kostove dhe transparencës në lidhje me to. 5. Përmirësimi i standardeve të pasqyrimit të fushatës elektorale në media. 6. Votimi i anëtarëve të Këshillit të Ministrave, anëtarëve të organeve të vettingut dhe i legjislacionit të parashikuar në këtë marrëveshje do të kryhen në të njëjtën seancë të jashtëzakonshme të parlamentit. Organet e pavarura. Kryetari i KQZ-s, propozimi i opozitës. Avokati i popullit, propozimi i opozitës. Reformat. 1. Reforma kushtetuese me fillimin e legjislaturës së re. 2. Reforma zgjedhore me fillimin e legjislaturës së re. 3. Futja e teknologjive elektronike në procesin e identifikimit, votimit dhe numërimit për zgjedhjet pasuese. 4. Reformim tërësor i sistemit të prokurimeve publike dhe auditimit të shpenzimeve publike. Masa të tjera. 1. Dekriminalizimi, largimi dhe parandalimi i personave me rekorde kriminale nga mbajtja e posteve publike. I. Partitë politike angazhohen publikisht për ekzaminimin e fort mbi listat partijake. KQZ ekzaminon kandidatët nëpërmjet personelit shtesë me mbështetje ndërkombëtare të plotësuar në përputhje me ligjin nr. 138/2015 për garantimin e integritetit të funksionarëve publik. 2. Administrata publike, marrja e masave për ndalimin e përdorimit të favor të subjekteve zgjedhore të mjeteve, pronave dhe të burimeve njerëzore të administratës publike, si dhe kundër çdo forme presioni ndaj punonjësve të administratës publike në çdo nivel. 3. Narkotikët, forcimi i luftës kundër narkotikëve nëpërmjet pjesëmarrjes së opozitës në task forcën kombëtare të luftës kundër narkotikëve. Zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se vini në intervistën e mbrëmjes në UTV News, pas negociatave intensive dhe takimeve disa orëshe mes kryeministrit Rama dhe kreut të opozitës Lulzim Basha,
Produkti është një marrëveshje cilën ju sapo e ndoqët, marrëveshje e cila duket se i kënaqet dyja palët dhe bën që qytetarët shqiptar të drejtohen në kutive të votimit në datën 25 qershor. Për të folur rreth kësaj marrëveshje dhe zhvillimeve politike të ditës, të ftuar në studio kam zotin Roland Bejko, kreu i Partisë Demokratike në Gjirokastër. Profesor, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kënaqësi të kemi në studio. Dy ditë më parë, edhe ju deklaronit se kryeministri Rama nuk e do opozitën zgjedhje, por ja që ndodhi ndryshe. Mbreti doli lakuriq, ai asnjëherë nuk ka dashur që opozita të hynte në zgjedhje dhe donte të fitore në sini, luajti bllofin. Është deklaratë dy ditë më parë, gjithsesi dua të them që pakush e mendonte. Zoti Rama kishte deklaruar që opozitën e donte në zgjedhje. Gjatë gjithë kohës në atë të quajturën gjysmë fushat që kishte filluar në anën mbam vendit, por edhe në fushatën e tij propagandistike, nëpërmjet medeve thoshte i hiqe siguri dhimbte për opozitën dhe gjendë justifikimin që opozita nuk po vjen në zgjedhje sepse ka hallin e vetingut. Pra janë futur në çadër për të shpëtuar vetingut. E vërteta doli krejt ndryshe. Në momentin që opozita e patë arsyeshme dhe u paraqitën kushtet e tilla që duhet dhe mori garancitë duhura, do të thënë që ishte koha që duhet të futej në zgjedhje. Zoti Rama me njerë bërë një tërheqje të beftë dhe u gjendi pa pregatitur ndoshta nga ky reagim i opozitës dhe doli zbuluar. Pra mbreti lakuriqi referohen i çështjes vetingut. Mbreti lakuriqi është natyrisht i referohen çështjes vetingut sepse ju doq kauza. E tillë që krye edhe një përshtypje të qytetarët që në kushtet e mungesës së opozitës në zgjedhje Zoti Rama ka zgjedhur si alternativë të pushtetit vet vetingun. Pra gre dhe ul vetingun, ky ishte i miri, opozita është e keqja. Dhe si e tillë do të thënë ky i miri duhet të besojë edhe njerëz se do të bënte një reformë të madhe ku do të shpëtonin gjithë njerëzia, dynjaja nga e keqja që ka kapur këtë vend. Në momentin që opozita tregoi që kishte një vullnet për vetingun, por vetingun e kishte thjesht kusht. Pra, kishte një vullnet për ta miratuar vetingun, por vetingun e kishte thjesht kusht për ta detyruar Ramën që nëse ai do ta donte vërtet dhe do ishte aq i djegur për vetingun, të jepte dorëqe nga kryeministri të miratoi vetingun, të vudeshin në zgjedhje, të krijoheshin gjithë kushtet e duhura sipas propozimeve që bëri opozita e bashkuar, pa dhe jo vetëm PD-ja, dhe vendi domethënë të shkonte qetësisht në zgjedhje normale të pranuara nga gjitha palët dhe të ishin zgjedhje të lira dhe drejta. Sepse kishim një precedent të ngritur dhe një akuzë të ngritur nga opozita me prova të mjaftueshme të pranuara edhe ndërkombëtarisht, që ishte çështja e kanabizimit të vendit dhe e parave të krimit, të cilat kishin rënë në duar të personave që janë marrë të kaluar me zgjedhje, janë implikuar në të kaluar me zgjedhjet qoftë lokale, qoftë të përgjithshme, dhe do të potencialisht do të investonin përsëri këto para në funksion të blerjes së votës, sepse natyrisht në kushtet e një varfërie kaq të madhe që ka populli shqiptar, vota është kollaj që të shitet dhe që të blihet, varfëria blihet. Ju thatë që me drejtë kryeministri mund të jepte dorëheqjen dhe të hapte rrugë miratimit vetingut, por duket se nuk dha dorëheqjen, vetingu do të miratohet sipas marrëveshjes dhe ajo çfarë Zoti Bashë artikulonte gjatë gjithë kohës në shtëpinë e lirisë që e quani ju demokratët, çadrën përpara kryeministrisë, duket se nuk do të realizohet për qeveria, edhe kjo e ashtu quajtur teknike do të jetë sërish me kryeminist Ramën. E vetmja gjë që nuk u realizua nga kompromisi, pra ishte që nuk u troqë Zoti Rama. Pa. Dhe PD-ja dhe kur ka qenë në pushtet në mandatin e fundit nuk i ka pas kaq shumë ministri dhe drejtori të rëndësishme sepse e kishin ndarë me aleatët. Vërtet. Kështu që PD-ja i ka marr pothuajse pjesën më të madhe të qeverisë. Ai sa tani që unë isha në një bar këtu në Tiranë, banakeria ishte shumë e mërzitur se ishte me PS-n dhe ju duk, domethënë sikur i kishte rënë qeveria dhe kishte ngelur vetëm Gjeli Majpleut, domethënë kryeministri i ndaruar. Por ajo që dua të them është kjo, për të gjitha këtyre dua të them që opozita ishte detyruar natyrisht ta pranonte këtë lloj kompromisi, sepse opozita dëshmoi nga fillimi në fund që qëllim në vetvete nuk ka marrje në pushtetit, por ka votën e lirë dhe ndarje njëre për gjithmonë nga Republika e Vjetër për të adresuar gjithë vëmendjen e publikut tek një program i ri për një republikë të re që ka nevojë Shqipëria, ajo që ne kemi thënë në këtë emision në fillimet kur u ngrit çadra që të japim fund një tranzicioni të tmerrshëm 27 vjeçar, një tranzicioni që në vendin bënë shqiptarët ta donin dhe të kishin shpresë për vendin e tyre, ka bërë që brenda këtyre 3-4 vjetëve që janë socialistë në pushtet, të largohen dhe të marrin aratin. Po ju jap vetëm një shifër tronditse. Gjirokastra ka qenë në fillimet e demokracisë, por edhe në vitet 2000 nga rrethet me të ardhurat mesatare më të larta për frymë. Dhe sot kemi rreth 7000 qytetarë që janë larguar nga Gjirokastra dhe kemi një rënje të popullsisë si pasojë e të zgjedhjeve.
Dhe kjo ndodh për shkak të varfërisë, mungesës së shpresës dhe të investimeve të qenësishme, domethënë për një punë të qëndrueshme dhe një nivel jetese të kënaqshëm, domethënë në këtë rreth. Kështu është gjithë Shqipëria, domethënë të krahasohet Gjirokastra me Kuksin, një zonë ultramoderne me një zonë që është në kufi me një vend bashkimit evropian, do të thotë që kriza këtu është e madhe dhe prognozat na flasin që Gjirokastra dhe rrethet të tilla si Gjirokastra do të jenë gjithmonë më të varfra dhe gjithmonë larg periferisë. Pra, unë dua të them këtë, që u vendos në rrezik seriozisht vota e lirë, u vendos në rrezik seriozisht me arrogancën e Zotit Rama pluralizmi shqiptar, u vendos në rrezik si pasoj demokracia shqiptare dhe diskutosh sot pas 27 vjetëve. Ende çështjen e zgjedhjeve të lira të ndershme, do të thotë që pas jemi në një krizë vërtet madhe, dikush është përgjegjës për këtë gjë. Ne menduam që përgjegjës është Zoti Rama, sepse në zgjedhjet lokale që ishin si një test për të treguar vullnetin e qeverisë si përgjegjëse për organizimin e këtyre zgjedhjeve, u dëshmua që këto zgjedhje u blen, u manipuluan dhe nëpërmjet presionit që ushtrohet në administratën publike. Pra, edhe njëherë dua të them të ta pres shkurt, është kjo që opozita ndërtoi një kaos të drejtë, një kaos e cila u përkra gjerësisht nga opinioni publik, por edhe nga ndërkombëtarët, por meraku që kishin ndërkombëtarët ishte kjo: votoni vetingun dhe merrni pjesë brenda institucioneve. Dhe kjo është e kuptueshme. Perëndimi nuk ka të njëjtin regjistër ndaj demokracisë siç e kemi në Ballkan. Po ta vëshore, gjithë vendet e rajonit o janë në konflikte institucionale o janë jashtë institucioneve. Natyrisht në Shqipëri ne duhet të jemi të tillë të prirur që demokracinë ta zhvillojmë brenda institucioneve. Dhe prandaj them që Republika e Re që do të vijë duhet të jetë jo thjesht një slogan, por duhet të jetë një praktik ose një aplikacion i një shteti funksional dhe modern, i një qeverisje të mirë. Të njëjtën gjë tha dhe zyrtari i lartë i Departamentit Amerikan të Shtetit në Tiranë. I njohim të gjithë shqetësimet e ngritura nga opozita dhe i pranojmë, por nëse nuk merren pjesë në zgjedhje dhe zgjedhjet certifikohen si të rregullta, ne do të njohim zgjedhjet. Alen, ajo natyrisht ato janë mjetet e presionit që bëhen për ta detyruar palën njërën palë, siç ishte në rastin konkret opozita, që të merrte pjesë në zgjedhje. Sepse dhe ndërkombëtarët kanë agjendën e tyre, Shqipëria nuk është zënë një vend madh në agjendën ndërkombëtare. Rajoni po, është i rëndësishëm dhe zë një vend madh, bota ka trazinrat dhe problemet e veta, por e rëndësishme është kjo që opozita e pranoi marrëveshjen pikërisht për hir të kësaj, për hir të stabilitetit, për hir të dhënies së një shansi tjetër dialogu dhe kompromisit dhe për mos e çuar vendin në konflikte sociale për shkak të kokforcisë së kryeministit. Kryeministri ishte gati të lëshonte gjithçka siç e lëshoi, vetëm mos lëshonte pozicionin e tij si kryetari i qeverisë. Bëri mirë Zoti Basha që u tërhoq nga kushti që duhet të tërhiqej kryeministri Rama. Për mendimin tim ka bërë shumë mirë, sepse për një gjë, rrethanat u krijuan në formë të tillë që edhe fal dhe propagandës, por ndoshta edhe fal asaj që Partia Demokratike ndoshta kur ndërtoi çadrën mendoi se ndërkombëtarët, duke qenë se ishte një kaos e drejtë dhe parimore demokratike, një nga standardet e rëndësishme të që ka vendosur dhe Bashkimi Evropian për integrimin e Shqipërisë në strukturën evropiane, që është demokracia, që buron nga kriteret e Kopenhagenit, mendoi që do ta gjendë më njëherë për krajin e ndërkombëtarëve. Këtu natyrisht doli në pa dhe pjesa tjetër, një punë e brendshme e dobët në sqarimin dhe identifikimin e problematikës tek ndërkombëtarët nga ana e Partisë Demokratike. Pa diskutim, dhe mendoj që kjo duhet korrigjuar në të ardhmen. Kuptoj. Profesor, ju si e vlerësoni marrëveshjen tërësi? Unë po përmend vetëm faktin që nga marrëveshja posti i zëvendës kryeministrit, gjithashtu ministri i brendshëm, i arsimit, shëndetësisë, financave, mirëqenies sociale, i drejtësisë për ministrat, drejtori i OSHE-s, i Aluiznit, i hipotekës, i burgjeve e tjerë do të emërohen nga opozita. Kjo është një gjë e mirë, por nuk e zgjidh problemin. Natyrisht, koha është shumë e shkurtër, 2 muaj janë të pamjaftueshme që të bësh gjithçka mirë ose ashtu siç kemi dëshiruar, dhe ky është një handicap i marrëveshjes. Opozita kërkoi që natyrisht kërkoi që në zgjedhje të zhvilloheshin në një kohë më të shtyrë, pra nga vjeshta, nuk u pranua nga kryeministri dhe natyrisht kur ti nisesh me bon sensus, me iden për të realizuar një dialog dhe për të gjetur një marrëveshje pozitive, natyrisht do nisesh me parimin fito-fito. Do fitosh ti, por do fitoj dhe kundërshtari. Do të thotë që ti do humbasësh diçka, do humbasësh edhe diçka kundërshtari. Kundërshtari humbi më shumë se 2/3 e qeverisë, pjesa që përfaqësohet nga Partia Socialiste dhe që janë institucione më të rëndësishme, dhe pa ta vësh re, jo pa qëllim janë zgjedhur këto institucione, të cilat kanë dhe një
numër shumë të lartë të në punëzve të administrasë apo funksionarë, të cilët eventualisht mund të jenë në presionin e titullarve të institucionin në nivel qendror dhe në nivel lokal, dhe përpasoj të orientojnë votën, ta manipulojnë atë dhe ta orientojnë në primit presionit aty ku duhet, si pasyre për atë Partia Socialiste dhe të koalicionin majtë. Janë ministri që kanë më shumë lidhjet të tjerat me procesin zjedhore. Dhe kjo është një farë mënyrë është arsimi, shëndetësia, Ministri e Mbrojtjes, Ministri e Brëndshme, OSHE-ja, e drejtësisë, e kështu me radhë, Aluizni, janë drejtori, ministri dhe drejtori që kanë një numër shumë të lartë në punësish dhe funksionarësh. Dhe kjo, naturisht... Kjo zdo thot, ndjesi ju ndërpres, po, kjo zdo thot që militantët e Partisë Demokratike duhet të turën me vrapë të kselia tani dhe të kërkojnë më në punë, jo? Jo, kjo bëhet, ka vetëm këtë efekt, ka efektin që të bjerë tempi, pra të heqim mundësin titularit të bëj presionin, ose skemin që ata e këshin gja të funksionale, sepse këshin filluar në kushtet që ne ishim në çadër prej 3 muajsh, ata këshin filluar punën në teren duke mbledhur karta identiteti në përmjet skenës që është denoncuar nga opozita, nga kryetari i Partisë Demokratike apo dhe nga zoti Berisha, ku ju kërkohet që të mbledhin karta identitetit, ju kërkohet që të bjen sa më shumë njerëz të afërm për të votuar për Partinë Socialiste, se për ndryshe do të humbisin vendin e punës. Kjo mundësi do të hiqet. Qytetarët psikologjikisht do të çlirohen dhe do të ndjenjë që nuk do të jenë në presion për ta bërë një gjë të tillë, për ta ushtruar një gjë të tillë, për më tepër që janë shtuar dhe strukturat e monitorimit gjithë këtij lloj procesi. Por unë kam një dyshim. Duke njohur zotin Rama, unë mendoj që me ile ai do të gjithmonë besoj, domethënë, natyrisht është një paragjykim që ndërtoj. Por jo pa bazë, do mundohet që ta pengoj në maksimum implementimin e suksesshëm të gjithë kësaj pakete. Edhe pse koha është e shkurtër, që është armiku numër 1 i implementimit të kësaj pakete, dhe arsyeja e dytë mund të jetë është dhe fakti që është natyrë leqare dhe natyrë pabesë. Dhe kam konkretisht nëse do të propozohen emra nga Partia Demokratike, mundet të hasin kundërshtime nga ana e kryeministrit në këtë sens. Pengesa, vështirësi, vonesa, mungesë të përgjigjes, mbledhje, reagime e të tilla me radhë. Kjo është një frikë që unë kam, uroj që mos ndodhi, sepse po ndodhi do të deformohet edhe një herë procesi zgjedhor. Natyrisht përgjegjësi i vetëm dhe kryesor për këtë gjë është ka vetëm një emër dhe ai quhet Edi Rama. Kështu që ne mendojmë që të kalohet për të mirën e demokracisë dhe të shpresës që duhet të kthejmë shqiptarëve, të kryhet një proces i lirë dhe demokratik, një proces kushtetues dhe ligjor, dhe qytetarë të votojnë jashtë këti presjoni. Nëse do të betë kjo, do jetë ideale, dhe atëra do të themi të gjitha palve, bravo i qofë, sepse më në fund arritë të dilin bi interesat e ngushta partijake, të dilin bi vetë vetën, dhe të hapet mundësia që ato reforma të cilat ju janë anonsuar në fillim të emisionit, dhe ka rënd akord që të fillojnë me njerë në legislaturën e re për ndryshimet kushtetuese, por edhe për ndryshimet tjera të ligjit, si me sistemin e ri zgjedhor, reformën zgjedhore, apo dhe me ndryshime institucionale, të jenë të tilla që të afutin Shqipërinë në një ullit të re, në një republik të re, dhe të shkëputemi nga republika e vjetër. Por unë jam shumë optimist se në këto kushte, opozita do të jetë force parë politike, sepse është e favorizuar edhe nga vetë sistemi, ku mungojnë koalicionet, ndërkohë që votat e së djathtë dhe natyrisht do të jenë të gjitha të përfshirat e Partisë Demokratike, se gjasat janë që krerët e partive të tjera opozitare të jenë të përfshira në listën e Partisë Demokratike, dhe mendoj që kjo do të jetë mirë, sepse do të japi mundësinë që të gjitha votat e djathta të grumullohen dhe që janë kundër kësaj qeverie të grumullohen në thesin e votave të Partisë Demokratike dhe të kandidatëve të saj. Profesor, po flitej gjërësisht në rrjet, dhe kur them rrjet, kam parasysh media sociale, ishte një paralelizëm me CDU-s dhe CSU-s në Gjermani përse i përket marrëveshjes sotme për një arsye, sepse disa nga pikat, si që është çështja e vettingut, apo hapat e mëtejshme të ligjeve që duhet miratuar për të afruar më tepër me bashkimin e Europian, do duan votat e Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike dhe ka një dakordësi para prake. Ka gjasa, mund të heqim një paralelizëm me sasaj që farë ka ndodhur në Gjermani me një
themi një bashkëqeverisje PD-PS tamam apo jo? Se që do na prodhojnë zgjedhjet të nuk e dim. Ajo ngelet për të parë se çfarë do të nxjerrim në fund nga numërimi i votave dhe si do të jetë raporti forcave. Natyrisht që Shqipëria nuk do ngelet pa qeverisje dhe jam i bindur që nëse ne do të synojmë të dalim forca e parë dhe kemi të gjitha mundësitë sot të dalim forca e parë për mirë arsye të cilat i kemi thënë edhe në këtë studio dhe në vende të tjera. Programi Partisë Demokratike do të jetë dhe është një program ambicioz, është certifikuar nga ekspertët CDU-s gjermane dhe qytetarët shqiptar do ta shijojnë nëpërmjet, mendoj unë, kandidatëve për deputet, që është shumë e rëndësishme që Partia Demokratike mos ngutet për të vendosë emrat më të mirë përfaqësues dhe bindës të pastër dhe premtues për të ardhmen, shpres shumë për qytetarët shqiptar. Ju thoni mos ngutet, por ka një javë kohë. Mendoj që Zoti Basha duhet ta ketë dhe ata që do të merren me këto punë, me burimet njerëzore, duhet ta kenë tashmë një ide paraprake edhe mbi kandidatët, por figurat e Partisë Demokratike njihen, aty janë, si të rinjtë të vjetër, kanë pasur kohën e mjaftueshme në këto 4 vjet të dëshmonin se çfarë ishin gjendje të bënin, sa ta bënin mirë, çfarë reputacioni kanë, sa të aftë janë të thithin vota. Dhe natyrisht jam i bindur që një javë nuk është koha më mirë, por në kushtet e një emergjence them se do të prodhohet më mira kur ka një vullnet pozitiv dhe do të dëgjojnë apo do merren parasysh shumë faktor edhe lokal. Por duke pasur parasysh që edhe kandidatët e Partisë Socialiste, të paktën në zonat tona nuk janë premtues, nuk është se por do të ndryshojnë listat. Atë nuk e dim. Jo, do ndryshojnë nuk e dim, listat, sepse por, i shtati kryeministri Mlor, si do që të jetë, i shtati kryeministri Mlor është pak në rrezik. Po pse? Ndaj them. Kryeministri është besplot, nuk mund të jetë, nuk mund të jetë një parlament 4 vite të ardhshme pa zotin Rama brenda. Do ishte mirë të ishte, por do të ishte mirë të ishte sepse do shqiptarin shqiptar nga batutat vulgare të zotit Rama, i cili u duk na vuri në pa dhe një tjetër dashuri të madhe që ka së brëndshmi, por që ju deshën e thana ta shfajte, dashurin e një parlamenti pa opozitën. Dhe naturisht, së dyshonim pik asfare, do me thënë, në dëshirat e tia ose në prirjet e tia autoritariste, por të pretendosh sot që një parlament është më i mirë pa opozitën, se t'je mundësi të ketë më pak zhurmë dhe të punosh më shumë, naturisht kjo është e frikshme. Dhe unë duhet të them këtë tjetërën që opozita e ka të gjitha mundësit sot që të fitoj besimin e shqiptarve, sepse bilanci i qeverisë është negativ dhe për imagjino që qeveria kishë vendosur të futej me i tezën e vetingut. Kjo do të ishte, kjo ishte lajmotivi i fushatës dhe kjo do të ishte demagogjia e radhës. Tani që ju rëzuat e kjo... Këtë ta kryeministri sot në takimin e parë me çeljen e fushatës sot? Nuk e kam gjuar. Po, njëtën që tha, nëse deri dje kemi kërkuar që të miratoj vetingu, sot e faktuam, me marveshen e sot me faktuam, vetingu do të realizohet, do të kryet. Natyrisht, sot që u miratuam marveshja, natyrisht që thot që do të realizohet, por në momentin që opozita e tronditi, pra pranoj votimin e vetingut, kryeministri u trondit, humbi të ruan dhe lëshoj mesaje që askush nuk arriti do t'i deshifronte, duke i thënë zotit Basha mos u fsheh pas faktorit amerikan, por shiko ofertën që kam dhënë mbi tavolinë pa na dhënë asnjë shpjegim për çfarë ofertë bëj fjalë, ndërkohë që këtu opozita diskutonte për ofertën e Mekalister Plus dhe ishte konkrete. Opozita i thoshte Bujrum, hajde të shkojmë të miratojmë vetingun, ai vinte vërtet. Dhe jam i bindur që është dashur ndërhyrja e faktorëve të tjerë, ndoshta edhe presioni i aleatëve, të cilët dje LSI dhe PDU deklaruan që nuk do të fute në zgjedhje nëse nuk arrijet kompromisi, pra marveshja. Jam i bindur që ka detyruar Zoti Rama të mbaj këtë qëndrim, pra duke pranuar marveshje dhe duke ngullur këmbë tek data e zgjedhjeve. Me qënë se Zoti Ahmetaj është i pari listës në Gjirokastër, apo jo? Jo, nuk është Zoti Ahmetaj. Nuk është, në këto moment ishte në Gjirokastër. Apo jo, në zgjedhjet e kaluara, po, ishte jo, i bëra një lidhje me Gjirokastrën, thotë jam i nderuar për sa i shërbeva, edhe duke se pranon edhe largimin dhe zvëndësimin me ministër teknik, ishte ndërlajmet e fundit. Po, Zoti Ahmetaj dhe deputet që ka pasur Partia Socialiste e Gjirokastër, ka qenë deputet të përkohshëm, pa në i lidhjet fort me Gjirokastrën, me zonën, kanë ardhur, kanë marrë votat dhe janë larguar. Pra sa i, janë prur, është e vërtet që kanë ardhur disa investime publike,
por të pamjaftueshme që kanë 2-3 vjet që vinë vërdall dhe bëjnë sikur investojnë, por qytetit dhe qytetarëve ju është bërë jeta shumë e vështirë nga këto investime që për përshtypjen time, për shkak të cilësisë punimeve apo dhe të problematikës lokale që kanë shkaktuar, ka nevojë për një hetim dhe një auditim nga organet kompetente. Dhe fakti është që siç e pat aty, propozimi i opozitës që ishte nga pika dhe saj në gjatë deklarimeve që bënden qadër, edhe çështja e kontrollit të prokurimeve publike është vendosur që në legislaturën e ardhshme do ndryshoj dhe ligji dhe do të kemi një tjetër strukturë edhe për prokurimet publike, por edhe për kontrollin e investimeve që janë kryer. 90 ditë çadra e Liris, ju vjen keq që do të mbyllet, jeni lidhur besoj edhe shpirtërisht me ato. Unë shikoja në rrjetet sociale fotot që postoni der pas here me autobusët që niseshin nga Gjirokastra drejt Tiranës. Realisht në u krijua një lidhje shumë e ngushtë me njëri tjetrin, i shërbeu, po të marrim analizë çadrën, ka shërbyer për shumë gjëra, për shumë vare dhe mbi të gjitha ka një rol vendimtar tek marrëveshja e sotme. Pa diskutim. Po. Nëse nuk do të kishim çadrën, çfarë do të as Meta nuk do të ishte president, as ministra nuk do të ishin larguar, as ministri i brendshëm më parë, sepse harruam ministrin e brendshëm të policisë që duam, që se do njëri do të thonë sepse është një polici e cila i ka kryuar një problem dhe një grop të madhe Shqipërisë dhe ekonomisë shqiptare, pasi e kriminalizoi atë duke kanabizuar dhe duke mbytur me propagandë pafund. Dhe nuk do të ishin larguar as drejtorët e policisë, të cilët kanë qenë të implikuar në tek 30% i mbjelljes dhe i vjeljes të ardhurave të kanabisit dhe tek humbja e jetës së mira qytetarëve, të cilët u bën pjesë e trafikut ca nga halli ca nga malli. Kështu që në këto kushte ajo çadër ka bërë gjëra të mëdha, por i ka shërbyer dhe Partisë Demokratike së brendshmi. Është ajo që thot zoti Fuga. I ka shërbyer shumë sepse e para i dham një mundësi që Partia Demokratike të lidhej, të lidheshim më shumë me njëri tjetrin, ka krijuar një unitet të brendshëm që i duhet Partisë Demokratike, sidomos në kohën e zgjedhjeve. Për më tepër ka mbi të gjitha, domethënë duhet të jemi të vetëdijshëm dhe ta pranojmë që ka fituar liderin e saj të ri, që është zoti Basha, dhe i cili është konfirmuar dhe pranuar gjerësisht sepse analistët, opinioni, ata që donin ta mbanin Partinë Demokratike dhe vetë kryeministri me ironitë e tij e konsideronin si shtesë, jo kryetar real të Partisë Demokratike, vinin në dyshim, e minin në gjithë kulturën e tij perëndimore, tolerancën e tij për dobësi dhe kujtuan se ishte një njerëz që nuk dinte të bënte një regjistër tjetër politik në një situatë hard e cila kërkonte, nuk kërkonte reagime power, por kërkonte natyrisht reagime hard. Kështu që ne nuk kërkonte reagime soft, por kërkonte reagime power. Por ne veç kësaj, ajo u kryen një agor ku siç e keni vënë re, kemi zbuluar talentet të rinj në politikë, apo jo? Sepse ju dha fjala të gjithëve, përfshiu intelektualët të gjitha fushave dhe mbi të gjitha u bë dhe një ballavaçim midis asaj që do të bëjë Partia Demokratike në pushtet, pra duke prezantuar pikat kryesore të programit të saj dhe denoncimit për atë çka nuk ka bërë qeveria, pra u bë një skaner i gjithçka që qeveria i shmanget përpara publikut, pra llogari dhënies dhe këtë ja bëri opozita në çadrën e vet. Natyrisht dolën problemet e mëdha që ka demokracia shqiptare, siç ishte raporti me mediat, ku shumica e medjave ishin jo dashamirëse, agresive, shpeshherë të mbyllura dhe me lajme të rreme, dhe nga ana tjetër u duk dhe qartazit, cilët janë ata intelektual të pavarur të angazhuar, të cilët i shqetësonte realisht problemi që ngriti opozita, si që është e çështja e demokracisë, e pluralizmit dhe e ekonomisë kriminale. Kemi këtu parasysh dhe përkrajnë që bën akademik të shumë, duke përshqish zotin Fuga, Mark Marku e këshumë e radhë, shkrimtar dhe poet, si Zia Qela, Bardilono, me radhë, artist, sportist, pra kaloi gjithë Shqipëria në atë çadër, dhe mbi të gjitha bëri atë që tha faktori ndërkombëtar, ndërgjegjësoi opinionin publik brenda, ndërgjegjësoi kryeministrin që ta pranonte, uli me këmbë tokë dhe pranoi për herë të parë që ekzistencën e fenomenit të drogës dhe të kriminalizimit të ekonomisë shqiptare, e ndërkombëtarizoi çështjen e drogës dhe të kriminalitetit, të korrupsionit të lartë të qeverisë dhe mbretin na i nxori edhe një herë cullak faqe botës, duke i thënë që ky është një mbret hipokrit dhe gënjeshtar, që ka bardhisë duke i bërë presion shpeshherë dhe Evropës dhe që lëshon fjalë në mexhlisin shqiptar duke i thënë njerëzve, shikoj thoni që edhe Edi Rama si Erdogani e para për të trembur ata që mund të trembën dhe që kanë interesa të lidhura drejt për drejt me të, që kujdesni mos e kruani me këtë njerëz se ky është njerëz i fortë
që në mos të futë në bullë të ejtë drejtën e punës, të ngushton hapsirat dhe nuk të lëtë punosh, si që ka ndodhur me 10 qindra biznese, që janë mbyllur dhe janë larguar nga vendi, ose do të pranosh të kthesh klientit ti që të pasurohesh në korekord, si që bën me këto pipi partneritet publik-privat të famshme, apo dhe me koncesionet që i ka përqendruar në njëtën dorë, dhe që në fund gjitha këto pare që dalin nga qeveria shqiptare, kthehen prapë tek ai që i nxjerr, pra tek kryeministri dhe familje të tij. Me mbylljen e çadrës nis edhe fushata zgjedhore. Tani nuk do të vinë më qytetarët tek çadra e Lirisë, po do të shkoni ju tek qytetarët. Jeni gati si Parti Demokratike? Ne në fakt jemi tek qytetarët. Partia Demokratike pra kemi këtu parasysh zotin Basha që duhet të jetë tani në çdo rreth, se deri tani kanë ardhur rrethet tek çadra. Ne të tjerët që kemi qenë më të lirë, kemi qenë në kontakte të vazhdueshme me strukturat tona dhe me qytetarët. Kemi pasur një aktivitet lokal goxha prezent, ju aty ku duhet të ishte natyrisht, për shkak të impenjimeve, angazhimeve dhe për shkak edhe televizive të mëdha, të zhvendosjeve, por tani jemi gati të shkojmë tek qytetarët dhe me stafin e ri të ndërtojmë gjithë strukturën elektorale, makinerinë elektorale për të arritur suksesin e padiskutueshëm fitoren e zgjedhjeve. Dhe të asaj që zoti Bashi artikulon si Republika e Re. Pa diskutim, kjo do të jetë motoja dhe nuk do të ketë asnjë kthim më mbrapa, siç e ndoshta ndoqet edhe tek fjalën e fundit që tha zoti Basha që parë tek çadra, ku objektivi i Partisë Demokratike dhe i Opozitës Bashkuar natyrisht nuk është pushteti si qëllim në vetvete, por është pushteti për të dhënë mundësi opozitës dhe gjithë faktorëve politik pozitiv të spektrit politik shqiptar që duan t'i bashkojnë nismës së opozitës së Republikës së Re. Natyrisht, Republika e Re nuk është thjesht një term, nuk është thjesht një vullnet, nuk është thjesht një dëshirë, është një reform e thellë strukturore dhe kushtetuese që kërkon një konsensus shumë të gjerë. A ka mundësi që të ketë një konsensus të përgjithshëm 100% të gjitha forcave politike? Kjo do ishte ideale dhe kjo do bëhet pikërisht po të zbatojnë në mënyrë rigoroze të gjitha pika, duke filluar që me dekriminalizimin, që është një sukses i padiskutueshëm i opozitës në këto vite, me 50 deputetë të imponohesh, një majorancë arrogante si kjo, reforma thelbësore, jetike për demokracinë shqiptare, do të thotë që kjo ka qenë një opozitë gjigante, dhe kulmin e arriti me çadrën, dhe unë bashkoj me atë që ka thënë zoti Basha, që kjo çadër ka bërë në vetvete, ka pasur aq shumë ndikim në jetën politike të vendit, të rajonit dhe të Evropës, sa nuk e ka pasur dot parlamentin 4 vjet. Zoti Begom, nga krau tjetër duket sikur ajo heshtje e kryeministrit Berisha, ish kryeministrit Berisha gjatë ditës sotme, duket sikur negociatat ishin bërë personale nga ana e zotit Basha me zotin Rama, por që pak dinin nga çadra, jo e Partisë Demokratike, pak dinin dhe nga deputetët me cilët unë kam pas kontakte, dhe heshtja e kryeministrit duke si kur kishte dritë hije rreth kësaj marrëveshje. Ju vetë keni qenë dyshues gjatë kësaj kohe, apo prisni të zbardhej? Nëse do kisha qenë dyshues, nuk do hezitoja të thosha Alen që kam qenë dyshues, pra asnjë çast vetëm nuk ka qenë dyshues, sepse njoftë mënyrën se si teknikën si zhvillohen negociatat. Negociata nuk ka nevoj për të pasur për çdo presje apo pikë që vendoset një deklarim për shtypin dhe për opinionin publik. Natyrisht negociatet janë të rriqe dhe lësho, merë dhe jep, dhe ato arjen nga një grupi mbyllur në një mjedis të mbyllur. Natyrisht ju e dini shumë mirë që ka pasur dhe kontakte me zotin Berisha, kryetarit Partisë Demokratike, për shkak të përvojës jashtëzakonshme që ka zotin Berisha, dhe mendoj që zgjidhja që ka bërë zoti Basha natyrisht është një zgjidhje konsultuar dhe jo e bën kokën e vet me shumë faktore brenda Partisë Demokratike. Por natyrisht kur ka një lloj spektakli tip politik, ka nevojë edhe për suspans, ka nevojë edhe për këshëri, ka nevojë që të luhet drama, të ketë sa më shumë spektator, dhe për më tepër që ne shqiptarë nga natyra jemi dhe shumë konspirativ dhe konspiracioni këtu ka një treg të papar. Ja, po bëj dhe unë pak konspiracion, sikur presidentit të mos jetë akord me 25 qershorin për shembull për datën e zgjedhjeve. Unë nuk jam konstitucionalist dhe nuk mund të jap dot një përgjigje për këtë pikë, por presidenti që është në detyrë zoti Nishani ka qenë gjithmonë i angazhuar që kjo krizë të zgjidhej në mënyrë institucionale dhe u zgjidhje. Ishte në kuadrin e humorit, gjithsesi një pyetje të fundit
keni bërë me qindra dhe me mira akuzën këto 4 vite ndaj kësaj majorance, duke nisur që nga kanabisi, duke vazhduar me dekriminalizimin dhe me personat me precedent në parlament, duke vazhduar lidhjen e parave të pista me ekonominë e vendit, edhe pa fund akuza. Do të thotë se do të keni të thjeshtë në këto zgjedhje apo është e kundërta? Ne kemi bërë akuza dhe do vazhdojmë të bëjmë këto akuza. Natyrisht këto janë akuza që janë certifikuar, pra janë vërtetuar, sepse në momentin që edhe nga brenda qeverisë, majorancës, ish ministra dhe ndërkombëtar, siç ka qenë ambasadori amerikan apo dhe ambasadori OSBE-s, që bëri një deklaratë pastaj doli hetëroj që tjerë është një tjetër çështje. Të gjitha këto janë vërtetuar nga ne dhe janë akuzat të vërteta dhe për këtë majoranca do të ketë penalitetin e votës dhe të reagimit qytetarëve shqiptar, të çliruar tashmë nga frika se mund të ndodhi diçka, mund të humbasin një vend pune nëse do të votonin kundër kësaj majorance arrogante. Nuk ka ndryshuar asgjë, ne do të vazhdojmë ta mbajmë ritmin e akuzave, por në anën tjetër do të japim alternativën tonë të zgjidhjes gjitha këtyre problemeve në kontaktet që do të kemi me qytetarët dhe me votuesit. Faleminderit, unë uroj punë mbar, besoj do të jemi në këtë studio tani më që çelët dhe zyrtarisht fushata pas pak ditësh. Faleminderit për ftesën dhe ju uroj gjithashtu punë mbar dhe urojmë që të ketë sukses gjithë ky kompromis i arritur për t'u dhënë shqiptarëve një mundësi që të ecim përpara dhe të shmangemi nga konfliktet që prodhojmë për hiç asgjë në janë prodhuar gjatë këtyre viteve dhe në të ardhmen mos i kemi më situata të tilla. Faleminderit dhe ju të nderuar miq, isha me profesor Rolant Beko, kreu i Partisë Demokratike në Gjirokastër, ishte kjo intervista e mbrëmjes. Bashkë do të rishihemi nesër në orën 20:00, atëherë miru pafshim.